Pavarësisht masës së sigurisë arrest në shtëpi Sali Berisha, nuk kanë ndalur komunikimet me aleatë dhe ti. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta tha se ka komunikuar me ish-kryeministrin pa dhënë detaje mbi temën. Jemi përshëndetur edhe para disa ditësh dhe unë kam shprehur solidaritetin tim të plot. Pas dekretimit të ligjit për komisionet hetimore, opozita e ka quajtur presidentin Begaj të kapur, por Ilir Meta zgjodhi të mos e komentonte pasuesin e tij në detyrë. Si ish president nuk kam asnjë koment për këtë çështje. Por Meta ju përgjigj kryeministrit Edi Rama mbi statusin ku ky i fundit e akuzonte për prirës të revolucioneve imagjinare. Jemi në një situatë tërsisht reale, por të paralajmëruar prej kohësh nga ish presidenti i Republikës në atë të kapjes totale të shtetit dhe të zerimit të pavarësisë çdo institucioni. Duke folur mbi reformën zgjedhore, ai shprehet se është një pazar Rama Basha. Asgjë nuk ka ndodhur rastësisht. Në nivelet e larta zakonisht nuk ka gabime, por ka tradhti. Një farsë të tillë e cila është kryekput vetëm një vepër e Edi Ramës. Kreu i Partisë së Lirisë denoncoi të premten rritjen e çmimeve, zhvlerësimin e euros, por edhe aferën e inceneratorëve.